Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në Kosovë është fest, besimtarët katolik po festojnë Pashkët. Mesha solemne e Pashkëve u mbajtë mbrëmë në katedralen Shënon Tereza në Prishtinë, të cilën e udhëhoqi i peshkëve i Kosovës Imzot Dot Gjergji. Me këtë rast i peshkëve Dot Gjergji uroi qytetarët me dëshirën për forcim të besimit. Gjergji theksoi se besimi në të ringjallurin, gëzimi i fesë, hareja shpirtit dhe shpresa mundësojnë të duan dhe t'i gëzohen jetës. I peshkëve Dot Gjergji than se varfëria, uria e përbuzja janë të dhimbshme dhe na nxisin që të angazhohemi për të kthyer shpresën te njerëzimi. Vlezër dhe motra, në përmjet saj simbolike, kisha dëshiron të ftoj të gjithi njerëzit që të bashkohen në radhëzjarët të dashurisë synore, që është ndezur në për Krishtin, e ti ngrohin zemrat e tyre, pasi të gjithë kemi nevojë për ngrohësin e kësaj dashurie. Sa më e fort të jetë drita e sakrificës, sa më e prekshme të jetë vepra e dashurisë tonë për të varfënin e për të afërmin, e sa më besnik të mbetemi beslidhjes e pagëzimit, aq më i madhë dhe të jetë zjarri i dashurisë hynore në vendin tonë, po dhe aq më i dukshëm do të jetë Krishti i pranishëm nër ne. Sot bën 23 vjet nga masakra në fshatin Poklek i Vjetër dhe Qikatov të Vjetër, komuna e Drenasit, ku ushtria serbe ka masakruar dhe i ka vrarë, pastaj edhe i ka djegur kufomat e 77 shqiptarëve civil të pa armatosur, duke filluar prej foshnjëve 6 muajshe e deri tek mosha 75 vjeçe. Aty pësuan fëmijë të rinë, të reja, burra dhe pleç që u vranë, u masakruan dhe disa prej tyre u dogjën. Edhe pas 2 dekadash, askush nga urdhërdhënësit dhe ekzekutorët nuk u ndëshkua nga drejtësia. Për të nderuar të rënët, prezidentja e vendit Vjosa Osmani Sadriu dhe kryetari i kuvendit të Kosovës Gleuko Njusa sot bëjnë homazhe në kompleksin memorial në Poklek dhe Qikatov të Vjetër. Për të merret e luftës në Kosovë, deputetja njëherët edhe mbjetuara dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë Basfije Kresniqi Gëdmen bashkë me Besarta Jasharin, të mbjetuara në familjes Jashari, me datën 10 maj do të flasin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Organizimi është bërë nga Qendra dhe Muzeu i Tolerancës në New York. Pjesë e forumit do të jenë edhe përfaqësuesi i përhershëm i Shqipërisë në Kombet e Bashkuara Ferit Hoxha, ish kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve të SHVA-s dhe antari i Kongresit Elliot Engel, fotoreporterja dhe fituesja e çmimit Pulitzer Marica Ruat dhe Kadire Tahiraj, drejtoresha e Qendrës për promovimin e të drejtave të grave në Kosovë. Policia Kosovës është sulmuar dje në veri të vendit. Në orët e hershme të mëngjesit, në sharpejt të Jarinjës, ka ndodhur 2 shpërthime që dyshohet të janë mjete pirotehnike. Ministri i Punëve të Brendshme, Gjelal Sveçla, dje pas dite, vizitoi pikat kufitare në veri, ku ka ndodhur sulmet ndaj policisë për gjatë ditëve të fundit. A i tha se puna e policisë vazhdon me përkushtim maksimal që të luftoj çdo grup kriminal që me aktivitete ilegale cënojnë sigurinë e vendit tonë. Në qytetin jugor të Mariupolit, Rusia thot se do të kursej jetën ushtarëve Ukrainës atje nëse ata dorëzojnë armët sot. Ata që e bëjnë këtë do të trajtohen në përputhje me Konventën e Gjenevës të burgosit të luftës, thuat në një deklarat nga Ministria Ruse e Mbrojtjes. Rusia ka thënë se do të garantoj jetën e ushtarëve Ukrainas në Mariupol, të cilët duhet të dorëzohen në orët e ardhshme.
nga ora 6 sipas kohës së Moskës dhe për disa orë më pas forcat ruse kanë thënë se do të lejojnë ushtarët të largohen nga bastioni i fabrikës së çelikut Azovstal me kusht që të lënë armët dhe municionet e tyre pas. Ata që e bëjnë këtë do të trajtohen në përputhje me Konventin e Gjenevës për të burgosurit e luftës, thuhet në një deklarat nga Ministria Ruse e Mbrojtjes. Më herët, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se eliminimi i ushtarëve ukrainas në Mariupol do t'i japte fund bisedimeve të paqes. Qyteti Porti Rrethuar, të cilin udhëheqja ukrainase e ka përshkruar si zemrën e kësaj lufte, ka qenë subjekt i një sulmi shkatrues 6 javor nga forcat ruse. Ndërkohë Rusia pretendon se njësitë e saj të mbrojtjes ajrore kanë rrëzuar një aeroplan ushtarak ukrainas, për të cilin thonë se po barte një ngarkisë armësh të dërguar nga vendet perëndimore. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe informacionat të tjera, do të takohemi në edicionin e radhës. Mirupafshim.